para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Vivien Thano dhe Getinjo janë çifti më i ri i showbizit shqiptar, që tashmë lidhjen e tyre po e shijojnë jashtë shtëpisë së famshme, ku dhe u njohën. E ftuar në një emision, Vivien së fundmi u përball me disa pyetje, të cilat me thënë të drejtën ishin hot. Çfarë notë jep Getinjës në shtrat? Ishte një nga këto pyetje, të cilës Vivi nuk hezitoi të përgjigjej. I vetmi problem me këtë pyetje ishte shifra e ulët e vlerësimit që kishin vendosur në dispozicion, pasi për Vivien, reperi meriton notën 25 në shtrat. Dyshja është ndryshuar shumë shpejt në një nga çiftet më të dashura të publikut shqiptar.